Përshëndetje, unë jam mësuese Aleksandra, mësuese në gjimnazin Sami Frashëri në Tiranë. Në përvojën time të gjatë prej 22 vitesh, përpiqem gjithmonë të sugjeroj nxënësve të mi libra të ndryshëm për t'i lexuar edhe për të krijuar atë botën e tyre, e cila i te i kalon pastaj pritshmëritë edhe të vetë nxënësve. Letërsia në fakt është vetë një oazë i gjërë që të fton dhe në qoftë se ti hyn në të, të glabron me madhështinë dhe bukurinë e fjalës. Një nga veprat e para që do doja t'ju sugjeroja për të lexuar është pa diskutim Cervantes me Don Kishotin e Mançës. Do ta sugjeroja si një vepër motivuese, orientuese dhe pa diskutim ftuese për gjithë programin e klasave të gjimnazit, për jo vetëm të njohur letërsin, por patjetër edhe për të qënë sa më elokuent në zhvillimin e personalitetit tuaj edhe të fjalorit tuaj. Nga ana tjetër, titulli i dytë që doja t'ju sugjeroja është një nga kryeveprat për mua të Flaubertit, Zonja Bovary. Pa diskutim, figura e Zonjës Bovary është figura e çdo gruaje, çdo femre në ditët e sotme që ka ëndrat e veta, që ka pasionet e veta, dhe me të gjitha mënyrat, me të gjitha rrugët ajo zgjedh që t'i bëjë ato realitet, por e hidhura dhe me trishta është në një botë të egër mashkullore. Nga ana tjetër, titulli i tretë që do doja t'ju sugjeroja është romani Xhagorjo i Balzakut, i cili në këndvështrimin tim është një roman që nuk ka për t'i vdekur kur historisë të shoqërisë. Sot ka me qindra baballar, ndoshta fatkeq, të cilët në këndvështrimin tim gjejnë atë tipizimin brenda figurës së Xhagorjojt. Sugjerimi i këtyre titujve dhe këtyre autorëve nuk dua të shërbejë si klishe, sepse ne jemi rritur me këta autor dhe këto vepra, por fakti që i kanë rezistuar kohës ndër gjithë këto vite tregon që vlerat që ato mbartin, mesazhet që ato përcjellin janë kaq aktuale dhe kaq të drejtë për drejta, saqë nuk duhet na humbasin në bibliotekën tonë dhe pa diskutim nuk duhet të shpëtojnë nga duart tona për t'u lexuar.